Almanaku. On this day, ngjarjet më të rëndësishme të ditës në Top Albania Radio. Viti 23, rebelët ekzekutuan duke i prerë kokën perandorit të dinastisë Xin, Wang Mang, dy ditë pasi kryeqyteti Chang'an u bastis gjatë një rebelimi të madh në Qin. Viti 404, perandoria bizantine Eudoxia pati lindjen e saj të 7 dhe të fundit që përfundoi me dështim. Ajo ndroroi jetë nga hemorragjia. 1683, familjet e para emigrante gjermane themeluan Germantown në koloninë Pensilvanisë, duke shënuar emigrimin e parë të gjermanëve në Amerikë. 1723, Benjamin Franklin arriti në Philadelphia në moshën 17 vjeçare. 1789, Revolucioni francez, Louis i 16 kthehet në Paris nga Versailles pasi u përball me gratë pariziane më pestetor. 1889, Thomas Edison tregon filmin e tij të parë. 1889, në Paris hapet Moulin Rouge. 1908, Austro-Hungaria aneksoi Bosnjën duke shkaktuar një krizë. 1910, Eleftheros Venizelos u zgjodh kryeminist i Greqisë për herë të parë. 1923, fuqitë e mëdha të luftës së parë botërore u tërhoqën nga Stambolli. 1928, Chiang Kai-shek bëhet presidenti i Republikës Kineze. 1939, lufta e dytë botërore. Polonia bie në pushtimin gjerman me dorëzimin e ushtrisë në betejën e Kokut. Më 6 tetor të vitit 1968, në Prizren u mbaj demonstrata e parë për të vazhduar më pas në muajt nëntor dhe dhjetor në Prishtinë dhe në shumë qytetet Kosovës, madje edhe në Ulqin, Preshev apo Tetov. Parola dhe kërkesat ishin: rof flamur i kuqësi, rof populli shqiptar, duam universitet, duam barazit, duam vetëvendosje. 1973, Egjipti ndërmori një sulm të koordinuar me Sirinë kundër Izraelit duke çuar në luftën e Jom Kipurit. 1979, Papa Gjon Pali i dytë bëhet papa i parë që viziton shtëpinë e bardhë. 1989, ndroroi jetë Bette Davis, aktore e njohur amerikane. Viti 2000, Slobodan Milošević pranoi humbjen nga Vojislav Koštunica në rrethin e parë të zgjedhjeve për kryetar të Jugosllavisë dhe i uroi fitore. 1998, nën presionin dhe kërcënimin ndërkombëtar nga ajri, NATO-s filloi tërheqja e forcave të sigurisë serbe nga Kosova. 6 tetor 2009, Sali Berisha, kryeministri i Shqipërisë, për herë të parë viziton Kosovën pas shpalljes së pavarësisë.